Mariana, po të pres. Hajde, Mariana. Ore, ku maro? Ti kam lënë dhe krevati, Gjonat. Hajde, njif. Ruaj, ka morë. Jam parë gjithë pyket. Edhe bluzën dhe kapelen. Kjo si kalmër. Shko vishu. Jo, se qështë hajë shku. Pa, kalën të morë. Pa, shko vishu. O, zëtë sa i mirë, jo, zëtë. Si i shokë? Baje që këtë, baje. Ka. E, po na hikën. E kam një shokë si shku. Jo, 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 mos lëviz. Jo, jo. E, mos lëviz, mos lëviz, maje. Qa të i bësh? Jo, s'du me i pasi që po thish për lëviz të. Mëndë se gumaj që të syze. Jo, jo. Hajde. E shka e ti. Bëj gjë. Hajde. Bëjde në nga zjarë, shko atje kërë. Kullote. Arena. Hetë zgumaro. Hajde. Ush. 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 Hajde, hajde. Mos ki frikë. Ush. E, a do rinë edhe ju me mu? Po, pa tjetë do rinë gjithë. Hajde. Ush. Hajde. Hajde, qar pamje perl, ditea duke të rejgjë ka morë. Që ka i vjetër më duke, ta? Së pasa fushi me hetë. Jo, me Elsën e mbajtë e i sipë. E, mu zëmë leni vetëm. Hajde ti nona ti. Hajde ti uni. Si ka morë i shreku që ka? Arritëm? Jo. Jo. Jo, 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 jo. Mos na e ha barën, hajde këti. Mos na e ha barën. E ha në vetë. Si me pukurë. E, mos na e hajë gomori barën. E, po nga ti bita një. Shumë e rëndi shte kjo. Jo, jo, jo s'ka gjë. Hajde. Hajde gomë. Hajde. Hysh. Hajde. Hysh. Hajde. Hajde gomë. Hysh. Hajde gomë. Hëtë. Hysh. Hëtë. Jo, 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 nuk du me të bëkejsh. Hi. Ma jep, ma jep, ma jep, shumë se sa ta nëzja nga këtë. Jo, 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 se ma i vetë. Nëzirë, ha. Të vishë mëj. Bravo. I zoti e nëzirë gomare. Jo, para nuk gjune, vetëm raf. Një i shoku tim ja ka fut shken, para. Ashtë halon spital. Qa mos kërajshë. E, zot, ma të shku mas gomarit. Ma gomar, nasi gomarit. Jo, jo, hajde këti. Hajde, hajde. O, cuna, cuna, hajde një mërë. Jo, jo, hec me të mëllë. Ti kike këmë. Se du me pa qik mbar vajtjen, apo bëhet Mariana gati. Jo, jo, jo aty, hajde këti. Bravo. Super, kjo është vendi i stërvitjes gamorit. Gamorit. Hajde ta mësojmë gamorin si me bo cirk. Hupe në gubë dhe laj. Jesa që kanë gamori, maj. Nduhet i gamar. Hypi i qikë si, ba, ma. Ja, ja. Parë, zote hypi. Ja, se që naf. Po si që naf, po ki për këtë puna, po mi hypë siber. Si e letit, manej. Ka me lidhe, diku. Apo do me maj, do me e kullot. O Flor, qa duhet me bota një? Ja të presi Marianën. Do flas. Po bota një do flas. Si merë erë. Po Mariana, qa përgatitje ka? Mariana ka një përgatitje speciale, dhe bëhet që si ushtarake, me syze, me kapele. Hajde këti, hajde këti. Do drejtoj stërvitjen. Jo, jo, hajde këtu, ej, ej, hajde këtu, te. E, mos e lotë të hecë, ma e mi venë. Dionis, a do rishit që këtu ti? Po, ma. Sa të shkojtë ti mbledhish? Këtu jena, në. Maje, maje, si po t'higu. E, ama. Vallaj, i ka hik një i shoku ti me ka arzua është halal spital. Maje, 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 si hiku. O, Flor, o, Flor. No. Dalo. Ue, ku m'ka nërë atlete. No. Mos se streso. E. Lër, a. Qa ka mërë? A. Po, lëzë. Kluta, mos i, kluta. Për zotit, hip si i burga, problem. Ti ka hyp një shoku të mësibër. Êshtë të lujt, është të lujt. U gëzove që të morëm këtu, u gëzove. Dhe si mu bon atletet, me zotë ma rruja, zotë. A se i lanë. Brownie? I fusim lavatrica, hiqi.
Busim lavatrica. Po ti se pe, mua tyre? Ku ta shofa, shive si është. Hajde këti. Hajde këti. Hajde. Po të taj e barën? Jo, jo, më taj këtë barën këto. Së pas ka qef me lujë. Se qatë dreqë me lujë. Se qashtu bo? Jo, jo, jo. A mërë ti mos rria shtu? Qo të bëjmë? Po mund të mësullet. Kujdes, kujdes, kujdes e terë, terë, terë. Jo, jo, t'lutem. E shofë në syqa të dakë në hevë. Kam zemër, t'lutem. O Dionis. Po mos rrë me durë në gjepa. Qo t'i bëjmë? Hajde, rria të. Ej, ja, ja, ja. Si kjo ka pas gomorin a kini. T'lutem, hajde këti. Hajde gomorin. Para 500 viteve me gomar kanë pas luftu, luftarë. Se s'ka pas kuaj. Ku shkoj a i Flori mërë, ku shkoj? Edhe unë aty më duke të bëna pisë. Pra pra, ja si të bëne dhe ti, po... Eto. O gëmur, u e gëmur, u e gëmur, u e gëmur. Ugju, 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 ugju. Kësa gjinaf ishka e ti, e? Gjinaf. Pe zëtën. Ma mirë t'ishte bo kallë. Ky kala, thjesht ka tjetër pamje. Thjesht pa. Po, se si kala. Po. Ja, marrë me fërku gëmarin. Someone told me I should take conscience when it comes to love. I did, I did. You were strong and I was not. My illusion, my mistakes. I was careless, I forgot. Moje si iku. And now, when I'm done, there is nothing to say. You were gone so effortlessly. O Flor! Qa ka këtu? Qa ka shuke? Pulpa? Se te? Qa ka? Duhet është... është fry, është ti puqre. E ke pa ca vindja që për ta qaj këtë, në djerë qëllë. Po ca thumë? Puqre është. Po jore se do e këtë pjesë vete. Po jore se si regu maj që. Kesh nuk e rinë drejt? Po i rinë drejt, moj, si regu. Po ja, është i smunë një shkajet i sa gjenaf. Ja, nuk pëse se është i smunë. Ka gomar për e mërë? Duhet jetë mushka. Po mushka, nuk a që gjithë? Mushk. Nuk me futa këtë. A theme në mashku ti. Mosë më pytë për e mërë të e. Pytë për? Ju e drejsh. Mushk. Shka duhet jetë? Uuu! Nothing but a sort of thing. Bjesa koli t'ja vim si. Ej, ndalo. Kjo ka marrë. Brown i sa. Hyp pako dit tja. Jo, jo, jo. Në qafshy. Jo, jo. Në qafshy. Jo, jo. Jo, se gjuna. Jo, më di. Ja prisë të do lujt tani. Ja si do silet. Ui, ato kruj.